Nga cigaret me ashash tek alkooli dhe makinat luksoze, publikohen fotot e autorit. Vlora është rënditur pas ditën e dieshme ku një 24 vjeçar ka vrarë me armë 8 persona të të njëjtit fis, por nga dy familje të ndryshme. Policia ka bërë me dije se autori është Ridvan Zykaj. Autori pas krimit është larguar, ndërsa forcat e shumta të policisë, si Renea dhe Delta Force, FNSH-ja dhe forcat e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, janë vënë në ndjekje dhe po krejnë zonën për të bërë të mundur kapjen e tij. Nga fotot e siguruara rezulton se autori i masakrës është i apasionuar pas alkoolit, veshjeve ushtarake dhe ashashit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.